Do të kaloj në këto momente në Pallatin e Operas dhe Baletit aty ku duket se kemi një shpërngulje për sa I përket koncertit parashikuar si pasojë rreshjeve të dendura të shiut edhe temperaturave të ulta. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Eni Miftarin. Eni, përshëndes, mirëmbrëma. Çfarë ka ndodhur? Duket se kemi ndryshim programi, ndryshim planesh, koncerti do të jetë tashmë në Pallatin e Operas dhe Baletit. Le të themi hapësira atje I mundson gjithë qytetarëve që të jenë pranishëm. Çfarë mund të themi në lidhje me këtë? Nuk e di nëse të gjithë qytetarët e Tiranës dhe të gjithë ata që kanë ardhur në Shqipëri sot për të festuar do të mund të jenë prezent këtu pranë Teatrit të Operas dhe Baletit, por për shkak të kushteve atmosferike, koncerti në sheshin Skënderbej nuk do të jetë më aty. Kështu që të gjithë grupet folklorike kanë filluar të vinë pranë Teatrit të Operas dhe Baletit për të performuar këtu në këtë datë kaq të rëndësishme. Po, Eni, u lajmërua se do të jenë grupe në fakt në gjitha qytetet e Shqipërisë. Kryeson mado mendja Gjirokastra, çfarë mund të themi në lidhje me to? Nga cilat qytete vinë? Atëherë, të gjitha ansamblet që kanë ardhur sot në Shqipëri do të kenë mundësinë e tyre të performojnë, por kryeqendra vëmendja do të jetë për më të mirët e festivalit të Gjirokastrës. Ata do të performojnë sonte për shqiptarët dhe do të këndojnë flamuri, do të këndojnë këngë folklorike, do të këndojnë Shqipërisë 111 vite shtet tashmë. E shpresojmë që të jetë një natë e bukur për të gjithë shqiptarët sonte, edhe për shkak të kushteve atmosferike të cilat nuk na lejuan që të festojmë në rrugët e Tiranës. Festa do të organizohet me siguri, po doja do të pyesja për pjesëmarrjen. Shikojnë qytetarë të pranishëm në këto momente pranë Pallatit të Operas dhe Baletit? Në këto momente, unë jam futur brënda ambjenteve të Teatrit të Operas dhe Baletit, por jashtë dyrëve ka një rast qytetarësh për të futur brënda dhe për të ndjekur koncertin dhe shpresoj që të ketë hapësirë për të gjithë. Eni, sa do të zgjasë ky koncert? Apo nisja dihet mbarimi? Do të filloj në orën 18:00. Do të filloj në orën 18:00, por fundi nuk e dihet edhe për shkak të ndryshimit të planeve. Sepse është ditë feste. Eni, të komplimentoj gjithashtu edhe për veshjen. Sigurisht që do të rilidhemi në minutat në vijim për të kuptuar diçka më shumë mbi atë që ndodh në Pallatin e Operas dhe Baletit. Kemi planin B nga sheshi Skënderbej, jemi shpërngulur aty ku me siguri, ashtu siç edhe pritej, do të zhvillohet me shumë sukses ky organizim, pra I cili do të bëjë bashkë ansamble të ndryshme nga qytete të ndryshme. Sigurisht kryefjala do të jetë Gjirokastra me ansamblin e saj.